Analizimit, ndërkohë që uji është tërhequr, dëmet që la pas dalja nga shtrati e lumit Vjosa nuk janë të pakta. Pas evakuimit nga shtëpit banorët e zonës Ferasit janë rikthyer aty, për orendit janë të gjitha në balt, ndërsa dëmet materiale janë të konsiderueshme. Ne do të lidhemi përsëri me gazetarin Ervis Kuçi, i cili do të na njoh me zhvillimet e reja. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje, vazhdojmë të mbetemi në monitorim të situatës në zonën e Ferrasit, në njësinë administrative Levan këtu në Fier, aty ku kemi parë nga afër edhe pasoja që ka lënë dalja nga shtrati e lumit Vjosa. Ne kemi arritur të shohim disa prej banesave të prekura nga uji dhe balta që ka pushtuar një zonë e cila ndodhet në brendësitë të fshatit. Aty ku banorët na kanë treguar se janë evakuar fillimisht nga shtëpitë e tyre, e më pas janë rikthyer aty për të parë dëmet që kishte lënë pas Vjosa. Balta, edhe nga pamjet që kemi arritur të sigurojmë, kishte pushtuar një pjesë të mirë të banesave, ndërkohë që dëmet materiale janë të konsiderueshme, por mbeten për tu evidentuar nga ana e grupeve të verifikimit të cilët kanë zbritur tashmë në terren në të gjithë këtë zonë. Burime pranë shtabit e emergjencës kanë bërë me dije se do të shihen nga afër të gjitha dëmet e shkaktuara nga dalja nga shtrati e lumit Vjosë, ndërsa paraprakisht deri tani mendohet që janë rreth 100 shtëpit ku uji dhe balta ka hyrë qoftë edhe pjesërisht, dhe rreth 150 hektar tokë ndodhen ende në pushtetin e ujit, por sigurisht dëmet materiale do të shifen vetëm pasi të janë bërë edhe verifikimet e duhura për sa i përket dëmtimeve që ka sjellë vërshimi i ujit dhe baltës në këtë zonë. Si shihni edhe pas shpinës time, vazhdojnë të qëndrojnë ende të vendosura në këtë zonë forcat e ushtrisë, të cilat kanë qenë në gatishmëri maksimale për sa i përket zgjidhjes së situatave të mundshme emergjente për banorët e kësaj zone, ndërsa pak më parë kanë mbritur në këtë zonë, por edhe në zonën e Novoselës, një tjetër zonë e prekur në bashkinë e Vlorës, edhe kryeministri Edi Rama, i cili është duke bërë një inspektim për sa i përket dëmeve të shkaktuara nga përmbytja. Më parë mësohet se kryeministri Rama ka qenë edhe në zonën e Çervenit në Fier, aty ku Vjosa ka dalë nga shtrati në një pjesë të saj, ndërsa ka inspektuar edhe argjinaturat për sa i përket dëmtimeve që mund të ketë sjellë lumi Vjosë, por edhe riparimeve të mundshme që mund të bëhet për të shmangur dhe për të evituar daljen nga shtrati sërish të lumë, duke qenë se stina e dimrit parashikon rreshje shiu dhe këto situata nuk duhet përsëriten më. Po, Ervis, përsa i takon mësimit shkollave, do të rikthehen nesër në banka nxënësit? Deri më tani mësohet se dy shkolla në zonën e Fierit janë ato që kanë pezulluar procesin mësimor, ndërsa pritet një urdhër i dytë nga ana e ministres së arsimit nëse do të rifillojë nesër procesi mësimor në këto shkolla apo jo, ndërkohë që nga shtabi emergjencës kemi mësuar se ka pasur ujë në pjesën e oborrit të shkollave dhe nuk ka pasur dëme në brendësitë të tyre, por sigurisht që mbetet për tu parë nëse do të shihet e nevojshme rikthimi i nxënësve në këto shkolla apo jo. Ndërkohë, një tjetër problematikë që ka shoqëruar qytetin e Fierit ka qenë ajo e ujit të pishëm, e cila për dy ditë me radhë ka shoqëruar qytetarët, pasi është bërë edhe ndërprerja e qëllimshme, duhet thënë, e ujit të pishëm për të shmangur edhe përhapjen e ujit të ndotur në qytet, dhe rikthimi i tij është bërë vetëm ditën e sotme, duke u bërë thirrje qytetarëve që të mos e përdorin këtë ujë për gatim, pasi mund të jetë edhe i ndotur deri në një njoftim të dytë për sa i përket cilësisë së ujit. Po i njëjti fakt është edhe me energjinë elektrike, ndërkohë që grupet janë në terren për të parë nga afër situatën, kanë qenë shumë shtëpi dhe disa zona pa energji elektrike, energji e cila është shkëputur për të bërë më të sigurt jetën e qytetarëve. Dakor, Ervis, faleminderit për informacionin që përcolla. Faleminderit juve. Nga Fieri do të shkojmë në Korçë tani me informacionet tona, pasi rreshtjet e borës gjatë natës në qarkun e Korçës kanë qenë të pakta, por trashësia në darë dhe ka kaluar 7